Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te një video repregim. Mirë se erdhët shqipe te një loj që quhet, është intereson pak qysh me quajt, mirë po është një loj që do na tregon neve se sa të mençur jemi. Kena luajt një loj të ngjashme me këto që ka qenë Brainout, ka qenë para disa muajve. Mirë po është një loj tjetër kjo që është brain test, që na bën testin e mendjes, e trunit tonë, sa jena ditshëm, sa jena gjeni, sa nuk jena gjeni ose mundet edhe me na bo budall, edhe që aty do të me mendu mirë. Se bashkë atër kërse me nën, kjo vesht ka po po dhalë të menën se je i menë që të këna si të ditë kërgjë. Vazhdojmë! Dhe me thonë, are you ready to test your brain? A e gati për thëtë mi testu mendjen tonë e trundë. Valla, unë i kam trundë e njerit. Nuk i kam të kafshës, okej? Okay? Me njerë nuk bën me full fjallë të këshia për mu. I kam trundë e njerit, okej? Okay? Amo i kam të ceza. Okej, okay, ready? Okej, okay, which one is closest to us? Cila për këtyn është ma ofër nish? Po me nej, ma ofër në tokë, të na. Djeli, vrënsira ata po hona. Mish pak, na mujna. Oh, jo, po thot kjo, kadal, kadal. Kush është ma ofër nish? Besoj që është. Do me thon, a është ma ofër që tu poshtë, a ma ofër nish, kjo njëtë real. Unë e di që ma ofër nish është hona. Hona? Po hona mërë vlo, hona. Oh! Oh, ku ka kun, kush është ma ofër nish? Ofër shkrujnës, për shemull, aty nalë për shkrujnë ofër nish. Ofër nive. Që po dhe me thonë të shkruj në koka kon ofër njëve. Ja nise me bo me pasoja ke loj. Une që shtu marë pasoja për qësoj për që ty në lojave une. Sa pizza jenë po dhe, sa pjesë pizzave jenë. Një, dy, tre, kote, pes. Si jam pes. Qysh si jam pes. Më shpak më smu. O, oh, po mu i këna mi lëviz pizzat. Oke, okay, a, ta është po në kalëzën pak pa mirë. Oke, okay. 3, 6, 9. Shumë e vërtet, okej, okay. E ku më kalu për thot shoferin e dytë. Në cilin ven jem tani? E ku më kalu shoferin e dytë. Për shemëllune jem të vozit formula. Jem venin e 5. Për kaloj venin e dytë, jem në venin e parë. Jo, on është edhe një të vozit para meje. Që dhe me thonë ajo është i pari të vozit. Dhe me thonë pa na bën po dolë kjo loja. Kanë po dhenë me bo po dolë tja. Losëm kje bo po dolë. Vesh aty pak të e para pak. Me qatë djelin nese. Burn everything. Djek gjithë shka po thot. Qa mund është me po këtu? Me djek. Po vjen keq për këtë teddy bearin. Aaaa teddy. Mësëm djek mua. Shkoa në robat. Shkoj ka uqi. Aaaa gjithë shka po thot me djek. Më zut edhe shkojnat me djek këtu nalt. Aaaa dhe shkojnat. Më zut edhe këtu nalt. Më tut, a, dhe ftyrën teme, po tut me djek. Mirë, kryesore e kalova, shqipe. Po tut ka kryt me djek. Sa vrima jenë të kje majica? Sa vrima, okej, okay, që si foto kun po shumë në për faqet të ndryshme, ku kanë postu njerës dhe kanë pyt sa vrima i ka një majic. Mirë, po shumica kanë gabu. Një e ka këtu lartë, ku është kryti njerit. 2, 3, 4 këtu pusht. 5 të pjesa për përshme, 6 të pjesa për se majica e ka një pjesë këtu, një pjesë për mas, 6 apo, 7, 8. 8 cupa. Preke po thot kafshën, pite maj vogli të maj modhi. Preke të maj vogli të maj modhi, pite kishti vogl dhe të kjoj modhi të. Maj vogli du të më konë mini, vishpak, vishpak, jo, sa është mini. Besaj shqipe se për dhenjë këta mu me mashtru, për shak se të ky lisi, të kje pema këtu, mundet me kon nëj krim, apo nëj insekt. I pari janë shqy, do të më kon nëj insekt, apo nëj sen. I dytë janë mini, i tretë janë lon, i katët janë elefondi. Edhe, e vërë. Pse kush është? Më shpak, mini, loni, elefanti edhe pema. Jo, ku shomër vlo, këtu maj vogli mu. Apo shini në esen ma d... Po vlo, se jam tu... Se jam tu po mërë dishka ma d'vogli këtu mu. Tu po thot, prejt e maj vogli të maj modhe. Prejt vogli të mjanis. Prejt mës du të prejt modhe të mjanis. Elefanti, loni, mini edhe insekti. Vesh pak. Po këtu po thot, kafsh. Pema son është kofsh. Atër i bjen mini, loni elefonti. Pema son është kofsh.
Kapi po thot 5 molla. Okej. Okay. Kapi 5 molla mëse ne merron tok, opa. Ah, po thot kapi molla që bin poshtë, jo pi poshtë që shkojnë përpjet. Jo këto s'do të më kop. Që ta do të më kop që bin pinaltit, edhe këto. Ah, cili është më i gjati? Marsi, shkurti, moi. Më i gjati. Ah, që tu po dën me mzajbot. Që tu po dën me mgacmu. Pse? Se tash nuk me din çfarë aspekti. Apo thot në muin cili është më i gjatë sa i përket ditëve, apo cili është më i gjatë me shkruajna. Çto komë mgacmu. Çto komë unë po shkoj shipë me shkruajna. Se di që po çtoj e ka fjalën kjo. Është një quiz pak me të ngacmu atë. Unë e them se është shkurti. E vërtet, a thash, me shkrujna. A, matematik. O, matematik, o, matematik. O, mot, jam ka në shkullën e. Oke, okay, qështë në kam së mësusje. Nëse kjo bën pjesti me këta, të kjo për dhe... 4 plus, që ta duhet gjithmon mi bo. 5 e 5, 25. Dhe me thonë 4 plus 25, 29, minus 2, 27. Ju po dëni mu me qësi me bo e gora. A, qështu po meneni unë që ka që dëpë që jam, a. Sa mui i kanë ka 28 ditë. Vesh pak, sa mui kanë ka 28 ditë? Veç njoni, shkurti i ka. Nja, shkurti i ka veç 28. Jo mërë bodo, këti kanë ka 28. Oh, no! Cila është shkrujna e funit në alfabet? Shkrujna e funit? Unë e di që është zë. Amo, zë dhe? Qa më e thonë zë? Ah, po më thot shkrujna e funit në alfabet, është të, alfabet. Të, taulant. Të, taulant. Si quhet fëmija i mocës? Qen? Kit. Bese qënë që ke kit? Miti? Kalf? Dog? Qysh bet qysh quhet? Quhet? Klysh? Jo, klysh oj qenit. Mocë e vogël. Pa, asë tjo nësë. Pa, që është quhet? Mocë, po thot quhet. Ku është po thot Demi? Demi apo Biki? Për të vesh t'i heke këta lopët se pa i paska një përmi Bikit, përmi, në poshtë lopëve është. I ka një përmi Bikit, kejt. O, lene gjallë Bikin. Qa është kjo? Shkon që ke shkrujnë a red. Po mu i kam me largu që të shkrujnën. Besaj mu i që të shkrujnën. Oh! Oh! Bik, de me shkan mas në gjyrës të kuqe. Që ja bëjnë ata mat. Dhe me thonë red i bjen e kuqe. Një kuiz shumë interesant. Mirë po edhe shumë me ditë qysh me bo që atë sen. Unë për kam qef me që ka që me nalë qëtë video në qësë e ka për që ke lio dhe kjo kuiz, mytëne me like, komentane, që është me mo dhe më sarinë me po subscribe, dëmve dë në rrë dhe zotë i rritë ju tash pasoj i falë të këtë shqita, gjithë mod jetin e mirë pashin, të shemi shumë shpejt në video të rrë që vinë, mirë pashin.